Me çfarë plumi është rarë? Mjaftoj me herët me snajper, qysh? E di se Agimi është qëllue nga një plumb në anën e majtë dhe plumi ka pas vrimë ndalë se në anën e djatë në në krahëronë, në këtë pjesë. Dikun. A trupin e Agimit pasi realizojmë na detyren to, ne kobrat në plazë, pa humbje, ku i shkaktojmë humbje totale ati togu të mbështetjes, të ushtrijes sërbe, ne në mbrëmje kur këthemi, do me thonë bim kontakt me Saliun dhe ajna informon se Agimi ka ra dëshmor dhe trupi Agimit dhe dë dëshmorve tjerë në rast kosharës, Ramon Tafa nga Shtimja dhe Harun Beka nga Mitrovica.